Pirausit, me objekt dresimin e ndryshëm të ndalimit të datës 1/4/2016 ora 15 i pandeurës Dafina Fama. E akuzuar për vepër penale të drejtimit të të miturit, që parashikohet nga leja 124 gjermanë e paragrafi i parë i kodit penal. Caktimin e masës shtrënguese arrest në vend të pandeurës Dafina Fama, si dhe gjykimin e drejtë për drejtë të çështjes penale në vepër të kësaj pandeure. Në tijë do paracit prokurori e qështës Flora Reka. Në tijë dhe nuk u paracit i pandeura Dafina Fama. I është kërkuar, si që thamë dhe më përpara, komisionit e komisionit gjyqësore, të bëjë verifikimet, që në boletime të bëjë verifikimet për kase, si dhe njoftimet për kase, dhe rezulton se në datën 4/4/2016, e pandeura Dafina Fama që ndodhet në maternitetin e peshtuar në maternitetin e Durrësit, ka lëshuar një deklaratë, në anën se cilës deklaron se ka djeni për sankcion gjyqësore, dhe ndër të tjera tekson se unë deklaroj se paraqitja në gjykatë nuk ndihmja në shtëpamunë për shkak të gjendjes psikologjike, dhe kërkoj të profesor nga avokatja mbrojtëse Angulena Leka, domos avokatisë të Durrësit. Deklarata është në shtuar presaj, oficerit të qytetit gjyqësore, avokatës, inspektorit të qytetit gjyqësore, si edhe të punojësit e për spitalit të planishtë. Po, prokuroria? Në mështeri e njëri kretin dhe kështë njëri kretin dhe kështë dhe kodit procedurës penale, dhe të rëmë në kejsin e kanë dhe uresit, për të në dhëtimi. Avokatja mështë? Kodit dhe kështë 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 Po, është e vërtet që ne e kanë shumë deklaratën e mësi për me që... Emocion në marrë në kësa deklaratë, pasi të një që të arrido, në shumë, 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 Da. Și care e cazul cu procesul penal în anul, sunt legi de creșii, ne vine de aveți vreo de aici, cu prokurorul? Da. Da. Dar avem un jucat de dosi. Ce răzbătit pe NRM. 352.000 de poate procedură stânată, ce pe care avem în lezi în Pandeurus. Dafina Fama, në qenë të ka djeni për sanë të rësoshin gjyqësore dhe të shpeu në mëndetit që përfajsojnë në munges nga avokatja mbrojtëse Angulena Leka dhe të vazhdoj shqyqimin e qysh në munges të pandeurës dhe me pesmanen e avokatja mbrojtëse Angulena Leka. Pa në përgjore të diskusi, dhe po të interesën, kërkesa para prake, keni? Jo, jo. Atere, të karodhja për shqyqimin e gjyqësore dhe e të fjada prokurorës. Pare të ishte, të Në datë 1/4/2016, Prokuroria e Rrethit Gjyqësor Durrës ka regjistruar procedimin penal me numër 524. Procedimin penal një minutë tash, televizionin. Procedimin penal para